Biblioteka Kombëtare posunon të nxjesh debatet intelektuale për të imponuar në publik opinionin shkencor për kundrejt atij konspiracionist, rol që duket se deri tani i ishte lënë medias. U ka sonë atë kohë 10-12 përpara, me tani patuse është shtërimi plot, varfrimi i debatit ton. I ftuar të flasë rreth krizës së autoritetit në albanologji, Ardian Vebiu, antar i jashtëm i Akademisë së Shkencave, tha me keqardhje se sot specialistët vijnë në një rrafsh me kontestuesit. Unë dhe kolegë të mi kemi quajtur turbo albanolog, e kanë drejtuar artilerin ndaj autoriteteve meta-epistemike si Akademia e Shkencës. Shumë njerëzve u kanë bërë përshtypje qëndrimet lidhur me marrëdhëniet e Shqipës me gjuhë të tjera. Vebiu i referohet debateve mbi vjetërsinë e Shqipës dhe pse publiku shpesh është më i prirur të besoj kontestuesve se sa akademikve. Arsyet mund të jenë disa, por zgjidhjet jo dhe aq. I mësojnë tezës se autoritetet, edhe epistemike, edhe meta-epistemike, janë shitur politikës, grupeve të interesave dhe paras. Dhe jo fare pa të drejtë. Në këtë situatë, autoriteteve epistemike ju bie bara të angazhojnë më fort me publikun. Të apasionuar pas gjuhës dhe të dhënë pas ideve mbi epërsinë e Shqipës ndaj çdo gjuhë tjetër, alternativët kontestues kanë të kaluar shpesh edhe Çabein. Ka marrë trajtat e një konflikti mes shkencës dhe padijes. Natyrisht Çabein nuk ka si të preket me mënyra siç duan ta prekin dhe ta langosin ata guerillas. Ligjërata mori në shqyrtim rolin e medias në këtë debat për fshirat sociale.